Debati kryesisht u diskutu rreth Telekomit edhe Trepqes. Mirë po, ne nuk e pash një debat të strukturum rreth qasjes zhvillimore të Trepqes. Ma shumë ke një diskutim rreth historisë Trepqes, rreth asaj identitetit ekonomik që përfaqëson Trepqa për neve, po Trepqa ka nevojë për shumë investime. Edhe mënyrën që është dhëtë revitalizohet Trepqa, nuk pat një qasje, një argument se si do të financohen teknologjia e re që do të futën në Trepqë. Mirë po, vlera asaj kompanija janë resurset mrena që i ka, janë resurset natyrore. Edhe trend historik të rëngon që kërkesa botnore për këto resursa ka qene vazhdushme, sepse të rëngon rritja qmimeve. Mirë po, unë e dëgjova kryesisht mundësin e thithjes e kapitalit huaj. Në një industri si që është industria minerare, gjithmonë ka interes për investitorëve të huaj për blerjen e tyre. Mirë po, cilat janë mundësit që kjo kompani më këthyjnë kompani për qytetarët e Kosovës. A ekziston mundësia, sepse u diskutu që kjo kompani tashti është kompani aksionare. Mirë po, 80% është ka kapital shteti, atër të ujse mui me thonë që është kompani shtetënore. Pra ndaj, ka qenë një momentum, vitin e kalu miratimi ligjit për Trepqen që e ka shpëtu Trepqen definitivisht nga likuidimi. A i ka qenë një moment i rëndësishëm, se ndoshta sot edhe nuk ishë mujtë me diskutu për ta. Mirë po, une nuk pash qartë një orientim në periuda fa shkurte se qka të ndodhë me asetet e Trepqes, si do të revitalizohet Trepqa, po është edhe në periuda fa qate gjendja strategjike saj, se pozicionit strategjik i Trepqes. Ndërsa sa i përket Telekomit, unë e mendoj se kompania aktualisht është shumë afër falimentimit, sepse shfaqet përmes treguesve të performancës. Kompania në vitin 2012 ka pas 80% kapital aksionar që ka qenë kryesisht kapital qytetnor, ndërsa 20% ka qenë borxh. Ndërsa struktura sot ka ndryshuar. Afër 60% është borxh dhe 40% është kapital aksionar ose kapital qytetnor. Argumentet si ishin për Telekom? Po, argumentet unë e besoj që nuk ishin të mjaftueshme, sepse Ministria e Zhvillimit Ekonomik është përgjegjëse për këto kompanie dhe nuk tregun se në çfarë gjendje ka gjetë Telekomin. Në pjesën e parë po. Mirë, po nuk ishin shumë të qartë se çka ka ndodhur me performancën e kompanisë. Këtë kompani, mos me qenë shteti mrapa, nuk kanë interes asë kompanit e huja me ble. Sepse gjendja është shumë e rëndume, në që se shojmë treguste, jo vetëm të ardhëra, po treguste fitimit edhe treguste kjeshit nga operacionet e firmës, që tregon se sa mirë firma i përdor asetet njërzore dhe fizike për me gjeneru të ardhëna, jënë dëpsu shumë. Pra ndaj, unë me ndoj që këtu gjendja është ma akute sësa të Trepqa, kemi kohë edhe me diskutu, po edhe më ndoshta një diskutim matë gjonë rrëth mënyrës e restrukturimit Trepqes, si asaj restrukturimit operativ, po ashtu asaj strategjik, dësa këtu gjendja është shumë akute, sepse bërgjdit janë ata që rrezikojnë likuidimin.